Ministri i jashtëm dhe zyrtari i lartë në PDI Bujar Osmani, gjatë një tubimi partijak të integristëve në Qairë të Shkupit, paralajmëroi se për disa muaj Maqedonia e Veriut do ta ketë kryeministrin e parë shqiptar. VMRO DPMNE-a konsideron se kryeministri shqiptar do të jetë vazhdimsi i kapjes së institucioneve nga BDI-a, të cilët si shton, edhe faktori ndërkombëtar i ka vlerësuar si të korruptuar. Ministri i Drejtësisë Krenar Loga u bëri thirrje të gjitha partive politike që me konsensus ta miratojnë kodin e ri zgjedhor. Loga tha se nisma e tij është që partitë politike të ulen në një tavolinë me qëllim që të hartohet një model sipas të cilit do të veprohet në drejtim të përgatitjes së një kodi të ri zgjedhor. Presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen e ka ftuar të martën Kosovën dhe Serbinë që ta shfrytëzojnë propozimin e Bashkimit Evropian për të normalizuar marrëdhëniet. Ajo pret nga të dyja vende ta shfrytëzojnë rastin me takime të radhës, ashtu që të japin kontribut për stabilitetin e rajonit, si dhe në rrugtimin e tyre drejt Bashkimit Evropian. Pas borës për mbytjet kanë përfshirë pjesën veriore dhe qendrore të Kalifornisë, më shumë se 30 milion njerëz janë në paralajmërim pasi nivelet e lumejve po rriten në mënyrë të frikshme.